Bojar Kabadzhiu që e kam në studio, shumë faleminderit që jeni këtu. Faleminderit edhe ju për ftesën. Bojar Kabadzhiu është një nga 75 vjeçarët, një nga pak 75 vjeçarët që është ende në i pushtuar nga puna, është gjithkohon në aktivitet të plot, siç ka qenë kur ka qenë 25, 35, 45. Është e vërtetë, a? E vërtetë. Nuk e di pse të tjerët janë dembelosur dhe i ka plogështia në moshën 75 vjeçare, apo ndoshta kjo varet edhe nga momenti se si ndodhen gjatë procesit të punës, sepse kam miq të mi, shok të mi që kemi punuar në kinostudio, tani filma nuk kam më si që ishim dikur, sot 2 o 3 filma në qofse bën gjatë vitit, kështu që një pjesë kam mbetur bosh në këtë drejtim. Dhe kjo gjë i ka bërë që të largohen, do të thënë nuk kam një objekt pune. Kjo me sa duket i ka dembelosur, i ka mërzitur dhe kështu që po ju jeni mirë dhe fizikisht, a? Jeni mirë, në përgjithësi mirë. Mirë. Mos ju marrë më shysh. Jo, ju keni marrë, e keni marrë një titull nga presidenca Urime. Faleminderit. Është më i madhi titull që mund merret? Po. Me sa duket, gjithashtu. Sa veta kanë titull në Shqipëri? Apo nuk e di. Jo, kanë shumë artist të njohur, shumë ka me numër nuk mund ta them se edhe unë nuk e di, po miq të mi, shok të mi e kanë, siç është Robert Drenika, Lega Bungo, Bujar Asjeriu. Do të janë. Ju këtë dekorat e keni marrë për kontributin tuaj në fushën e dramës apo në tërësi? Jo, ashtu në motivacionin që shkruhet, në përgjithësi në aktivitetin artistik, që përmbledh teatrin, filmin, karikaturën, shkrimet, gjithë shka që unë jam marrë. Cila gjë e më rëndësishme për juve, ndër këto që keni bërë? Nuk mund të them se kjo ose ajo është më rëndësishme. Nga një herë mund të quash si më të rëndësishme aty ku ke patur në tepër sukses, që ke ka nivelin më të lartë, si që mund quat. Por në përgjithësi, unë mendoj që të gjitha këto kanë ndihmuar në një gjë, dhe unë them gjithmonë, nuk merrem vetëm me filmin, me teatrin, me komedin, me humorin, me estradën, me karikaturën, unë merrem në përgjithësi me humorin. Dhe kështu, të gjitha këto ndihmojnë njëra tjetrën, mbështesin njëra tjetrën për ta dhënë humorin sa më të plot, aq sa mundemun. Po, ajo që ndiqet më shumë nga audienca, ndër këto që ti bën, cila është? Sot për sot është karikatura, por edhe filmat ndiqen. Me sa duket, spektatori në përgjithësi, jo vetëm këtu, po kudo në bot, e ka pasion, e ka kënaqësi komedin, artin e humorit, edhe e ndjek me shumë kënaqësi. Dhe filmat komik ndiqen shumë. Lidhur me humorin që bëhet sot bëhet humor. Bëhet shumë. Po lidhur me cilësinë e humorit. Keni, nuk e di, keni pak rënësira apo jo, të them të drejtën, nuk mund të them që kam pak rënësira, do të them në shumë dukuri, do të them në televizionet e ndryshme ose në shkrime të ndryshme, por ai sa ka një bollëk televiziv, aq ka mangësi në anën tjetër, në që kuptim. Për shembull, në televizionet ka çdo javë, televizionet kanë spektaklet e tyre televizive që është shumë e vështirë, po ja që arrin, që mund të ketë edhe shkarje të ndryshme nga njëherë të cilat teprohen me gjëra që drejt vulgaritetit, banales, e kupton? Ose kur them banales edhe të nivelit ullët, kurse po të vëshërë një gjë tjetër, që edhe ju e keni të konstatuar me siguri, mungon letërsia humoristike. Nuk ka novelë humoristike, nuk ka roman humoristik, nuk ka poezi humoristike. Në përgjithësi, shkrimet kanë mbetur në vend. Janë vetëm këto skeçet që vendosen në skena ose në ekranet televizive. Vetëm se letërsia humoristike mungon sepse ajo nuk të kthen mbrapsht në një gjë në terma financiare, prandaj. Do është të mundet, por ka romancierë që shkruajnë në mënyrën, si më thëmë në mënyrën dramatike, e këtë në drama, sepse edhe drama në të vërtet të jetë gjendet më shpesh, vetë jetë është një dramë, pak është humor, por edhe duhet jetë shumë i kujdeshëm, shumë
fundi po themin, shumë i mençur për të kapur, për të gjetur dhe për ta transformuar në humor. Jo, bujar, un me juve rrezikoj që t'ju bëj juve të thoni gjëra që dhe i keni thënë në një studio tjetër, sepse jeni ftuar gjithandej edhe ju kërkojnë, edhe jam i sigurt që keni folur për të gjitha periudhat e jetës tuaj, po un do doja të bërim një lloj parade të jetës tuaj deri në këtë moment, sepse është jetë e rëndësishme, është jetë e rëndësishme, keni bërë gjëra të rëndësishme. Me kënaqësi. Së bashku do ta bëjmë me kënaqësi. Un di që ashtu si edhe un ju fillimisht kanë tentuar të bëheni inxhinier. Un u bëra, po ju nuk u bëtë. Fatmirësisht nuk u bëra inxhinier, po fatmirësisht sepse pasioni im që në vogli ka qenë teatri dhe vizatimi. Dhe me këto të dyja jam marr vazhdimisht, e kupton? Dhe nuk më shkonte në mendje që do bësha inxhinier. Mirë po, prindrit e mi kishin shumë dëshirë me që në gjimnaz isha me nota të mira, me që merresha me vizatim, me pikturë, mendonin që unë mund të isha një arkitekt i mirë. Kështu që vendosën do të shkosh në inxhinieri pa dëshirën time. Të cili gjimnaz keni mbaruar? Unë kam mbaruar tek Petrolini Luarasi. Po, nuk e di, drama ose profesioni i aktorit edhe i pikturës, si u lindën? Problemi është që i vogël jam marrë me vizatime, kam marrë pjesë për konkurse, kam qenë në rreth vizatimi në këto pallatet e pionerëve, në pallatin e kulturës, kam marrë pjesë që ajo më gjithë në festivale ndërkombëtare për fëmijë me vizatimet, me pikturën. Kurse me teatrin jam marrë gjithmonë që në vogli kam recituar shumë bukur. Bile më kujtohet që kur në shtëpi vinin miqë, ishe fare vogël, do 8 vjeç, 9 vjeç, 10 vjeç, dhe kur në shtëpi vinin miq, mysafir, unë prisja dhe i bënja shej në nëstime dhe i thonja, atë filloj? Dhe kur thonja atë filloj, dhe më thonë, filloj të recitoj, më kam patur një gjagja timin i cili punonte në komunale, në atë kohë, në komunale, dhe gjdo vitëri më merte me vete, që të merim ato dhoratat e vitit ri, dhe më kujtohet fare mirë që më hypni në një karrike dhe unë vetëm recitonja dhe isha shumë i dukshëm në ato darkët e vitit ri në ndërmarrjen komunale. Por recitimin e parë mbi një skenë serioze, kur e keni bërë? Të them të drejtën, unë për herë të parë në skenë kam hypur kur kam qenë në vitin 67. Jo vetëm, nuk kam parë, në 67-ën, kam qenë student në vitin e 4-të në akademi, dhe ishim me filmin Dueli Heshtur, në Durrës. Mirë po, Gjergj Vlashi, regjizori Gjergj Vlashi, një regjizor shumë i talentuar, ai në një spektakl të estradës më mori, më ftoi, dhe ti tha do dalësh në skenë. Edhe unë mendova se do dinja në skenë të bëjnë ndonjë skeç, të interpretonja. Jo, dhe. Unë dua që ti në skenë të vizatosh me shpejtësi karikaturën. Dhe unë për herë të parë në skenë të madhe, kam dalë si karikaturist. Dhe vizatonja Hoxhallarët, Priftërinë, imperializmin Amerikan, social imperializmin Sovjetik, e të tjera, dhe tipa dhe karaktere, servilin, arrogantin, i vizatonja me shpejtësi dhe në fund fare pas e vizatonja konferencierin ose prezentatorin e spektaklit. Pse, atëherë arti karikaturës ka qenë i lëvruar, i zhvilluar? Pa dyshim. Në atë kohë ka qenë. Në atë kohë ndoshta mund të duket e çuditshme, por në qoftë se sot me gishtat e njerëz dorë mund llogariten karikaturistët, në atë kohë kur shikoj listën kanë qenë rreth 45 karikaturist që merreshin me artin e karikaturës dhe botonin në revistën Hosteni. Në atë kohë ka qenë revista e vetë me humoristike. Një nga më të mirat botime. Po, edhe aty të gjithë dërgonin karikaturat e tyre. E çfarë bën këta më mbrapa? Kanë lënë në histori gjurmë si karikaturist, përveç Hostenit? Më mbrapa çfarë kanë bërë? Më mbrapa kanë hikur, një pjesë ka hikur nga kjo jetë, një pjesë tjetër kanë hikur jashtë, një pjesë tjetër e ka lënë artin, sepse me artin e karikaturës nuk mund të bash familje dhe nuk mund të bash asgjë, domethënë është një. Sot nuk mbahet? Po jo, në mënyrën absolute. Ti e vëre që vetëm në gazetën Mapo ka karikatura ose në gazetën Dita, kurse në gazetat e tjera nuk ka asnjë karikaturë.
Dhe kjo është një çuditshme në botë, një mangësi në botë. Në botë nuk ka gazet pa një karikaturë në faqet e parë. Sot me sa duket është edhe një mangësi e botuesve, drejtorëve të gazetave, të cilët nuk e preferojnë karikaturën. Ndoshta ndonjësh edhe mund t'ju sivikohet, po ja nuk ka. Po, edhe gjë mund të aktivizohen të rinj kur e ndjejnë që kanë një kuadrat që mund aktivizojnë talentin e tyre, ndoshta dhe kur financohen në këtë drejtim, pa dyshim që gjenden talentet. Por për të kthyer aty ku nisëm te inxhinieria dhe ç'a ndodhi? Në inxhinieri u mbarova vitin e parë dhe në basi mbaron vitin e parë bëhen praktikë në geodezi me ato aparatura teodolit që i thonë që bëhet rilevimet. Dhe në atë kohë u bëja këtë kur miku im Dimitër Pecani, shok shumë i afërt i imi që ishte student në shkollën e arteve, vjen më informon dhe më thot, eja bujar thot se po bëhet konkursi për aktor. Edhe unë hiki, jap konkursin, aty sa mbaronja konkursin të informonin që fitove, nuk fitove, dhe më thanë që fitove. E si bendon? Me hike më në inxhinjeri, kështu që... Po pasionin për aktor ka qenë më madh se sa ai për vizatim, ha? Patyshim, ishte më direkte, më atraktive në këtë drejtim. Dhe, por në të njëtën kohë, unë meresha dhe me karikaturën, që në gjimnaz, është linë tjetër. Dhe se më thanë që fitove si aktor, në basë dy vjetësh, familje ime e ka marrë vesh që unë studionja për aktor dhe jo më për inxhinjeri. Të dëshpëruar. Një trishtim jashtëzakonshëm, një dëshpërim, një mërzitje, një gjendje, por erdhi koha që pasaj të gjithë shokët e mi që ishin në inxhinjeri, i dërguan në hidrocentralin e Valdez, kurse mua më mbajtën në Tiranë si regjizor të estradës. Pas morë një goditet fort, dhe ju? Po të ishit inxhinjer, zë kështë marat e goditjen. Kjo është vërtet. Gja, po ju thatë që ndërkoj që unë isha një inxhinjeri, bëja dhe karikaturë, që kështë filluar qysherët? Unë karikaturën e ka filluar që një gjimnaz. Në gjimnaz bënja karikatura, dhe si të mos nuk e bënja në letër, e bënja në drasën e zezë. Në drasë të zezë vizatonja me shkumës, dhe ato që ishin më të suksesur, ishin prindrit e shokve. Unë shikonja prindrit e shokve dhe i vizatonja. Bënja portretet. Pastaj, aty kishin profesor i letërsisë, shkrimtarin e njohur në atë kohë, Gjeri Zhej, ndjes pas, nuk jeton më. Ai në shkollën Petronini bëri një gazetë të madhe muri që vendosëshin artikuj të ndryshëm për ecurinë në shkollë dhe këto artikuj pasaj fillova unë të ilustroj me karikatura. Kjo më shdërvjetësoj, se i thonë këtë, sa i pari fare që më ka tërhequr për të bërë karikaturën e parë, ka qenë një kandidat, i thonim ne në atë kohë, student që vinin bënin mësim në, jepnin mësim nga shkollat pedagogike. Ka qenë Faruk Basha, që sot është një emër i njohur i kinematografisë. Ai në atë kohë erdhi si pedagog i matematikës dhe i pëlqenin shumë do karikaturat që bënja unë, dhe më vonë në një takim në vitin, ka qenë rreth vitin 61, në një takim të rastishëm me të, tha mu, a vazhdon me karikaturën? Po pse nuk i boton? Ku ti botoj, thashë? Do i botosh ta ke gazeta ime. Ishte revista 10 Korriku, dhe ai në atë kohë ishte ushtar, ishte ushtar, dhe ishte fotografi i revistës. Dhe unë për herë të parë kam dërguar karikaturën në revistën 10 Korriku, që ishte një grusht, që ishte populli, që dërmonte armiqët e Shqipërisë. Me sa duket, edhe karikatura parë ka qenë politike, duke të reguar, do më dhenë që unë do të meresha me karikaturën politike. Shka, po, cila ka qenë gjë e pare rëndësishme që keni bërë një dhe në tuve, që keni thënë, që keni përbuar një loj emocioni, që themë, si shkrimtari që bënë librin e parë, ose si aktori që bënë rolin e parë, apo ka qenë Duelështor? Duelështor ka qenë roli i parë në kinematografi, se unë kam qenë në atë kohë, kam qenë student në vitin e 4-t. Ose një gjë të rëndësishme mund tjetë që kur kam qenë në vitin e 3-t student, kam qenë konferencier në festivalin e 3-t.
ishte festivali i këngës. Festivali i këngës, po. A pse festivali 11 nuk është herë e parë për ju? Jo, unë kam qenë në festivalin e 3 konferencier në festival. Ah. Ka qenë vetëm në radio atëherë, a? Festivali i 3 ka qenë vetëm në radio. Vetëm në radio. Nuk ka qenë televizion. Jo, nuk ka pas televizion. Dhe kam qenë bashkë me shoqen time të klasës, Drita Haxhiraj, ose në atë kohë Drita Bardhi. Kemi qenë në dy konferencier. Dhe them që është debutimi i parë, domethënë në këtë aktivitet të madh kombëtar. Shumë e rëndësishme është. Pastaj erdhi festivali 11, me të cilin unë nuk desha të merr një pjesë, po. Nuk desha pse? Edi nuk desha, ta them të drejtën këtë, unë isha regjisor në Estradën e Tiranës. Dhe si regjisor mbahesha, domethënë si regjisor, tash do të shkosh konferencier në një festival. Më duket si një rënje në kategori, e kupton? Nuk më duket. Por regjizori... Edhe sa e pa drejt, ju mbajnë e mand të më shumë dhe ne për atë festival. Dhe da si sa për regjizurën e stradës. Por atëherë ka qenë në ndrejtoresha e televizionit dhe radios Nefo Biftiu, bashkë me Mihal Uarasi, në regjizorit, e bën fakt të kryer, edhe kështu që u detyrova të shkoj si konferencier, si moderator, si mund të thuaj. Prezantues. Prezantues. Bëjar, pra të festival është folur shumë, gati-gati është bërë si legendë. Kjo është vërtet. E ka merituar e festival të fritet ka shumë? Pa dyshim, ishte një ndryshim total, ishte një, në thoj, dhe ishte një lajfitje jona artistike, dhe që për të bërë diçka... Kërë thua e jona, këtë ke parasysh? Kërë them e jona, do me them duke filluar nga Todi Lubonja, nga Fadil Paçrami, nga Mjaldaq Luarasi, nga unë, nga Edi Luarasi, nga orkestra, orkestrantët, nga kompozitorët, nga gjithë shka që arritin që e nërtoj këtë... Ka që një gjithë korale, e? Po, që e përgjithë shme, sepse në një moment saktuar, na duke si kur po frynti njëherë liberalizmi, edhe duke në biseda tona, e janë i të bëjmë diçka të re, që edhe ne mund të bëjmë gjëra, po ashtu të bukra, si në San Remo, si në festivalet, edhe ne kemi mundësi. Dhe vetë fakti të regonë kështu që këngët, nuk ishte më këngë për partinë dhe për enveri. Festivali nuk ka asnjë, ka këngë për dashurin, ka këngë për familjen, për rinin, për punën. Në festivalin 11 nuk ka asnjë këngë politike? Asnjë këngë për partinë, asnjë këngë për enverin. Po më besoj që kjo e ka shqetësuar më shumë në nomenklaturën. Sigurisht, edhe këtë mendova edhe ne, se si është e mundur që një festival të mos ketë këngë për ta. Po kjo besoj që ka lidhje me Todi Lubonjën edhe me Fadil Paçramin, po them në përgjithësi, unë kam një kujtim një gjë. Në përgjithësi, unë në atë festival, përveç se isha konferencier, kam shkruar edhe tekstin e festivalit. Dhe çdo ditë, në orën 10 para dite, shkonja në zyrën e Todi Lubonjës. Dhe më thoshte, si e mendon sot? Edhe unë i thonja, këto, unë kishe në i vreti në i gjë, këto, të regonja, do dhe, se si do t'ishte festivalit, si ishte teksti i festivalit. Dhe ajo që më bënda dhe për shtypje, gjdo dit, në to dit e festivalit, gjdo dit shkonja nga ora 10, dhe gjdo dit në ato orë, në zyrën e Todi Lubonjës, ishte dhe Ismail Kadare. Nuk e harroj. Gjdo dit. Dhe atë ishin bashkë, dhe bisedonim dhe... Nuk kishte lidhje këtë takimi atyre me festivalin? Jo, nuk kishte asnjë lidhje me festivalin, ata kishin miqësinë e tyre, punën e tyre, diskutimet e tyre, por kur shkonja unë, i shikonja që ishin të dy në zyrë. Dhe pasaj në festival, gjatë gjithë kohës, ka patur dhe një gjë, që pati edhe nga ana vizuale që kretë ndryshe, një dekor kretë ndryshe i bërë nga Edi Hila, që sa po ishe këthyrë nga specializimi nga Italia. Veshje tona ishin kretë ndryshe. Teksti, mënyra e komunikimit ishte ndryshe, me improvizime e me tjera. Po veshjet ku gjendeshin? Veshjet se cilë u laj lirë të gjende e veshjet. Ka sajuar vetë. Po, sajuara vetë. Kështu që dhe unë kisha shansi që isha regjizor, kisha një rroba qepës shumë të mirë në estradë atje, edhe qepa kostumin. Kisha vetëm një kostum? Unë... Për tre ditët? Jo. Në dy ditë kam dalë me një kostum, dhe natën e tretë kam dalë me një kostum kretë tjetër, me një kostum shumë sportiv, me një qaket me kuadrata, këmish me lule,
e kupton, ishte në gamën e jeshiles, së më kujtohet, edhe këtë ja pata marë borç, për natën e tretë, ja pata marë borç, shoku tim të afërt, futbolistit të njohur në atë kohë, Skënder Hyka, sepse ato shkonin në jashtetit, edhe silnin plaçka shumë të bukura, ku t'i gjenim ne, vetëm këtu gërmonim, dhe natën e tretë e ka marë atë kostumin e ti, shumë sportiv, gjaketa me kuadrate, jeshile këshu, dhe pantalona lishin lishe. Për natën e tretë nuk kam fotografi, por kam fotografi për natën e parë. Se natën e parë ishte, kretë ndryshe, ka qenë një gjaket dopjo petë blu, me kopsa metalike, dhe më pantalona gri. Do dhëmë një kombinim këshu. Por ajo që ishte, ajo që ishte më goditse që u quajt borgjeze reakcionare, ishte shamia që kisha këtu në xhep. Ku kishte konferencë në atë kohë, që dilte me shami këtu në xhep. Edhe këtë më dha Edi. Sa po hynim në skenë, më tha, bujarë, vëre këtë shami këtu, se edhe në Kosovë, që isha tani, tha, kështu e mbanin. Edhe unë e vura shami. A, këtë shumë në Kosovë, pa, sa po ishte këthyrë nga Kosovë. Po të nërko, Sanremon e kishte parë me vretjen në atë periudhë? Pa, dyshim, nuk letim Sanremo, emision italian, kanconissima, e kupton në këtë drejtim. Kështu që ishte edhe një lloj imitimi. Mike Bongiorno si prezantues apo jo, ka qenë Corrado. A Corrado. Corrado. Dhe unë nuk e harroj Corradon pikërisht ka qenë me xhaketën blu, me kopsa metalike dhe me pantallona gri. A kështu ka qenë edhe një përpjekje për të imituar edhe atë. Sigurisht, ishte edhe ajo. Nuk ishte përderisa thamë se ne vishim ata, pse mos vishim edhe ne. Si shpjegoj e Sanremo ka qenë aq shumë e rëndësishme. Dhe gjë, unë jam rritë shkërpar dhe më e mëndë që kur vinë në Sanremo, ne ikim një fshat natën, ku e merë të italianin, për ishte me vërtet e frikshme, dhe unë kam qenë fëmi, kam qenë 15-16 vjeç, kam shkuar njerë. Edhe për të para, edhe kemi para pivo bagur, nuk dinë mas italisht, vetëm me shifrën, edhe nuk e di kështë një loj magjie të shkuditshme. Problemi është kjo, ishte i vetëmi arktim, aq më tepër i jashtëm, si jashtetit, me ato këngë, pa dyshim, me ato këngëtarë të mrekullueshëm, me ato këngë aq të bukura, me ato skene, gjithçka ishte me të vërtetë ishte një arktim i jashtëzakonshëm, kret ndryshe nga gjërat që bëheshin këtu. Jo, për të kthyer pak te filmi, sepse ju keni bërë gjëra të rëndësishme edhe në film. Unë nuk e di kur ju kërkojnë të flisni për filmin, ju dueli është e përmendni, po jo edhe me një zjarr të madh, jo me entuziazëm. Ndërkohë që ai ka qenë, unë po them që është nga filmat më të bukur dhe është më interesant, domethënë kur mendon që katër vet, do në atë dramaturgji të Nashë Jorgaqit të përpunuar pasaj nga regjizori Dimitra Ragnosti, dhe janë katër personazhe se cili kretë ndryshe nga njëri tjetëri. Bile në një emision televiziv në ato vite, mbasë në 90-ës naturisht, në një emision televiziv për të bërë shaka, unë në thash që ai film nuk u bë për të reguar që atë dhe unë bitë gjitha, e këmë të nëpa, jo, a ju bë si kurs kualifikimi për të regu si arratiset e ashtetit. Dhe ne kemi qenë, që kemi parashikuar që e artë me Shqipëris, do tjetë me anije. E këmë që i këmë të gjitha. A që ndodhin vitin 90, e këni fjallë. E, do të në që një, diçka biblike, do të një. Ju gjërat më të bërë, e këni bërë para vitin 90, në terma profesionale, apo pas vitin 90? Po, mas viteve 90, unë nuk jam marrë me filmin. Filmat e mi kanë qenë para vitet, në vitet 86. E da vjenë Bujar ka bezgjion si paket artistike, në tërsi. Po, në tërsi, si paket artistike. Keni pas shkërqimet pas vitet 90, apo para vitet 90? Unë po them që gjëra të rëndësishme kam marrë para vitit 90. Se jam marrë me karikaturën, jam marrë me filmin e animuar, që isha nga krijuesit e parë të filmit animuar, kam bërë filmin artistik, do të në diçka më më dhërë. Kurse mbas viteve 90, kërësisht jam marrë vetë me si pedagog në universitet, në universitetin e arteve, dhe me karikaturën, dhe me shkrimet të ndryshme, kjo është, me filmin nuk, ta shi pretendoj të bëj me filmin, kam bërë një skenar, e kam paraqitur në qendrën kinematografike, nëse miratohet, do jetë një komedi tjetër. Është komedi? Po.
unë e shkruajta skenar, mirë po po mendonja që filmi ka të lashe shumë. Atër e thash, pse ta majtë film, a nuk e bëj komedi për skenën? Edhe e ktheva, mora vetëm njërën li dhe e bëra komedi për skenën, dhe e vum në skenë, kemi bërë një turnet gjatë në për Shqipëri, ka patur shumë sukses. Por pasaj duke qenë këshu, mu këthyë edhe më thamë, po e ke komedi të bugër, pëse bën film? Edhe u ktheva përsëri tek skenari, dhe tani pres, nëse komisioni do e miratoj. Komisioni, që komisioni është? Komisioni Qendrës Kinematografike. A tu i aplikojnë gjithë? Po, aplikojnë plotë. Jo, Bujar, kur morët goditin mbas festivalit 11, edhe pas te për një 2-3 vjetë ju keni bërë, keni qenë këshumë kontori zakonshme? Po, po, ka qenë periudhë e të mërshme, e keqe? Në të vërtet, po. Në të vërtet, ju thatë punëtori zakonshëm, unë them kam qenë punëtori jashtë zakonshëm. Pse? Sepse jo me arsim të lartë, dhe të punëtor me arsim të lartë, jo për atë. Po, unë isha shumë i fuqishëm, gjithmonë merresha me sport. Dhe kur vajta atje për të punuar, ishte një punë që e bënin... Pa atje ku? Në kombinatin Jusif Pashko. Ishte një punë që e bënin 4 vetë. Do më thënë, ishin disa karroca të cilat mernin të tubat e mëdha të betonit, e këton, i mernin dhe i shkarkonin i qonin diku. Edhe këtë punë e bënin 4 vetë që ndimoshin. Unë me një mikun tim edhe një burri fuqishëm, bëm një, do më thënë, kërkes që këtë punë do bëjmë ne 2 vetë. Dhe kështu ne të dy e bënim atë punë, kështu që u përgatita akoma më mirë nga ana fizike. Punë e rëndë ishte. Sa vjeç keni qenë? 90. Jo, 90, apo të logarisim në do dhëmë nga 24 në 73-shin. 28 i bje. Jo, në 73-shin, 29. 24, 74 i bje 30, 29 i bje. Kështu që keni qenë 90, 29 vjeç. Edhe kështu që punonja shumë. Kisha edhe një gjë të bukur shumë, se kur bënin mbledhje, edhe të gjithë mbledhëshin punëtorë edhe, dhe kishte iniciativa të ndryshme dhe thoshte, kush do të punoj dy turne? Fillonin kundërshtorin, jo, që do punoj dy turne, kishte kundërshtonin, kishte nga ta, i pare që gërën dhe dole, kishte unë. Kush do të shkoj në fabrikën e qimentos të mush thasët? Jo, pse do mushim thasët, ne kemi profesion të edhe, kemi pun të edhe, i pare që, duke shes i grep thues, i pare që ngrete dorën, unë, shkojnë. Pa ta të ka drejtuar mirë edhe, atje? Mirë, janë zakonisht mirë. Kur shkonim, kush do të shkojnë metalurgjik? O, ku ndërshonë, jo kemi familje, i pare në këte. Edhe unë thonja, kote ngrej dorën në përmledhje? Jo, unë sa hynja ke dere kombinatit, hynja me dorën shu, jam qoni ku doni. Shu që, e kam kaluar shumë bukur, atje, dhe më vërtet, e shikoj edhe me nostalgji, do më dhona atë punë, me ata njerës thjesht të mirë, të gjithë mundoheshin që të mbletësonin punën. Po ju mendonin që jeta jote mori fund? Jo, nuk kam menduar asnjëherë atë. Jo, në kuptimin në planin profesional, them. Në planin profesional, jo, unë herë masere punonja atje dhe kisha tentativa, shkonja në lidhjen e shkrimtarëve, takonja këto kryetarët e lidhjes, i thonja se në atë kohë mundalua në mënyrë absolute që unë të vizatonja, të botonja, mundalua botimi. Dhe mbas 2 vjetësh pune, shkonja herë mas herë për të thënë që tani a mundet që të botoj, sepse mendonja që duke botuar mund të zbehe ajo puna e të qenurit borgjeze, prendimore. Dhe kam përshtypje jashtë zakonisht të mira, bile i kam shkruar këto me për pikturën atë kohë, ka qenë Kujtim Buza, i cili më priste me shumë dashamirësi, dhe pasaj mu dha e drejta për të vazhdonjën të punonja punëtor, dhe mu dha e drejta për të botuar. Në atë kohë kam botuar shumë, se për të treguar që jam i devotshëm shumë. Unë pretendoj të jem një nga fansat e tu si karikaturist. Me përpikjen të ndjek të gjitha, se mua më pëlqen karikaturën, si kam ndjeku si dhe mos e Foratinin edhe këto italianit.
Edhe Foratini unë mendoj që me karikaturën ti bën një lloj denoncimi që të tjerë do donin ndoshta një libër për ta bërë denoncimin apo një shkrim të thërë të gjatë, një analizë të madhe. Drejt. Nësa një karikaturë, bën një sintezë, një karikaturist bën një sintezë kështu të thjeshtë në një kuadrat të vogël në gazetë. Edhe denoncimi është i për masat më dha. Unë kam zgjedhur disa, çam ka zgjedhur Dora, dhe i kam zgjedhur nga Google-i, disa karikatura, me ndimën e... Po vetëm të ndë e ke zgjedhur, që të kam bërë të. Është, ti, ja do të shohim me radhë, nuk është do ndalemi shumë. Kjo është, në qëpëse nuk ka me negociata, në gjithë do të kërkojmë azil, është Rama me Merkelin. Mos, jo tani pas 6 muajsh, është biznesi vogël. Po, ishte një fjalë në atë kohë, sikur do të me gjoba të vetë, por problemi u la pasaj, jo, mbas 6 muaj do të fillojnë. Tjetra, këtu jemi të ithë në Medurinat. Janë ta deputetet e rinjë. Ja, për të kthyer te ajo që unë thashë nëpërmjet karikaturës, si mund të bësh një denoncim fantastik, ja ky është një nga rastet ku me një karikaturë tjetër denoncon një duri të tërë. Po. Një karikaturë tjetër. Ne fitojmë edhe Palestinë, vreni gishtin e Lirmetës, gishtin e Mesit. Aha, një tjetër. Ja, këtu është ajo ku jam edhe unë. Këtu, në këtë karikaturë, Bujar Kabeziu është përpjekur të parodizoj këtë botën e analizve ku njerëzit janë të rreshtuar. Një po të rreshtohen, Bujar, është normale, gjithë rreshtohen. Edhe ti, përfshirë dhe ti, një farë mënyre, njerë ju ka emocione, ka sa qëndrimet vetat. Shiko, jam dakord, dhe këto se gjithë se cili ka një mendim të caktuar dhe ai mendim e rreshton. E kupton? Po. Momentin që thua gjetni marrë qendrim. Por problemi nuk është un jam i rreshtuar tërësisht në një rënan. Un me karikaturën time mundohem që atë që mendoj unë që është më e drejta, që ndoshta si mendim mund të jetë dhe masiv në këtë drejtim, atëherë un atë bëj, nuk është puna se edhe ne. Qëllojmë edhe me fjalë me pushk. Por me gjithë atë sahen, nuk është real edhe kjo që të ndjek me shumë vëmëndje në analizat tua, e kupton, por jo rral, do të shpesher, nuk jam dakord. Por dhe kjo është e bukur. Sigurisht. Po kjo më pëlqen shumë, kjo. Po, sepse ju me njëri tjetërin, e kupton, përplaseni, hidhni, ngacmoni. Në që nano është me se lëps të kuqë edhe ka marrë një plum blu këtu. Te goja. Një piktur, një karikatur tjetër? E rëndësishme në këtë është që të mos ketë fyrje, të mos ketë sharje, të mos ketë denigrim. Kjo është me rëndësishme. Pa kur i thua tjetër që ke këtë gjë, pa e fyrë. Këtu ka të prime, të bota jonë, ka të prime. Kjo është. Këtu kemi Edi Ramën në rolin e një sundusi fujiptot partijës socialiste. Një karikatur tjetër? Kjo është Lefter Maliqi. Ok, një tjetër? Po, kjo ka qenë prostitucion zgjedhor. Aha. Ose prostitucion elektoral. Do të kemi tjetër, po jo? Po, edhe me këtë po të fruta shumë bukur. Ok, le ta mbyllim me këtë atëherë. Bujar, unë falenderoj shumë që ishit në studio dhe ju uroj akoma energji dhe forcë për të bërë gjëra të tjera. Edhe unë ju falenderoj që më ftuat, është kënaqësi që bisedonim bashkë, sepse me sa e di me unë edhe ti, takojmë i rallë. Takojmë i rallë, do kemi një lloj kimie bashkë, më falë, kur takojmë në rrjet. Po, në rrjet. Me gjithë se e kundërshtojmë njëri tjetrin, po zaten këto të kundërta, neve na bëjnë tërheqjen. Kjo është ligji fizikës. Falenderoj edhe njëherë. Faleminderit, edhe unë ju falenderoj po aq herë sa falenderoni ju. Mirë, dhe kjo është biseda që unë pata me, që unë pata kënaqësinë të kisha me Bujar Kabeziun, aktorin, regjisorin, karikaturistin, njeriu në humorit. Dhe biseda e dytë do të jetë me kolegtimin me Afrim Krasniqin.